Të nëruar me ishjo për shëndesim horoskopin ditor të datës 15 mars 2024, ju njojnë për dritime e jetës tuaj në gjithë do të rektori jetësore në këtë mes muaj dhe si do të përfundoj muaj mars. Në ndishtë horoskopin ditor, shenja e parë zodiakale, dashi. Në shërënësishme që tjeni praktik, ju mes muaj do tjetë me lënjë në i projekti të ditve të fundi që do të shkaktoj Te për pendes të madhe të dashur deshër, e të nga dalë dhe kontroloni punën të dhe siguroni që zhjyqët jetë e sakt para se të dërgoni një shqyrtim të caktuar. Demi, Ju nuk do t'ini në gjëndje që të bëni gjithë gjë që dëshironi dhe në vënd që të luftoni sistemin dërzoni dhe duhet keni më shumë njohje. Gjëja e fundit që do një të umbisni janë gjërat që vjersoni për shkakti një zemërimit të qastit, i cili është i paracaktuar. Binyakët, Një miki i papërgjeshëm do mund të përpiqet t'ju tërheqë më vete, nëse përpiqet që të bëjë një pjesë të një loje ose shakaje, ju nuk duhet të pranoni të cënohet integriteti dhe imagjinata e kreativitetit tuaj në botën tuaj profesionale. Duhet të keni më shumë respekt për veten. Gaforia, një tronditje në punë dhe botën profesionale do t'ju bëj konfuz dhe shumë njerëz do të jenë në mes dhe në krye. Nuk është koha e, e duhur për të patur shpërthime të befasishme të energjisë të kanalizuar tuaj. Kursi më i mirë është të kërkoni një punë që tështë. Luani, gjithmon këti patur një mënyrë unike të të parit të botës, është një ndërgjërat që ju bën ka shumë simpatik. Kur i detuaja do t'je një ashtërymet, do t'bëni një konflikt i cili do t'je t'i tipit konversial dhe do t'ketë problemet konsiderushme. Virgjëresha, Një burimit ardurave do të vi dhe po i vjen fundi në fakt, sepse rimbullësimi, sigurimi apo të rashgjimia i ka ardur fundi. Në vënd që të bini pjes e një shgjënjimi, shikoni për një mundësi për të bërë më shumë para, të punoni në një bibliotek do i ishte, i Peshoria, një në të ishte ide e mirë. Peshorja. Një përçarje në një marrëdhënie të ngushtë do duhet të adresohet. Ju nuk mund të vazhdoni duke pretenduar se asgjë nuk ka ndodhur. Ju dëshironi të jeni i, i sjellshëm dhe besnik, por nuk mund ta bëni vetën tuaj një objekt abuzimesh. Akrepi. Është e rëndësishme të kushtoni vëmendje çfarë do lloj dhe një dhimbje që keni. Sa më herë ti trajtoni këto probleme, aq më shumë kohë para dhe përkesim do të kurseni lini në i takim e profesionistë të shëndetit me ndorë. Shqishetari Problemet me partnerin tuaj mund të mos gjenë zjedhjen e dur nga krau tjetër dhe pse kimia me syush është e dura nuk mjafton për të mështetur një mardhënje dhe për qënë e konsoliduar. Deti ka shumë peshë, këshu që mos kini frikë e një vetëm. Thonë kjo vjojë me bricjapin. Sjelja e pasakon të një të afrëmi tuaj ka për të të shmëndur nëse mendoni se ashenjat e një problemi shëndetsor, Lini i takime me kuntuaj sa me shpej që të mundeni, apo ja, ndoshta do të përbali me dikoj e cili vërtet duke i duke t'i vështirë. Ujori, e 12-a zotja vjen vjetë me njëherë pas ujorit, do të të prisni deri në fund të ditës sa po të keni i përgjigje e të rjetëve sociale, diku shmizor dhe njëran do t'ju arsoj shikimin. Në vënd që të përgjigjen me shpecik t'i komenti, je pi vete sko për të ndërtuar një mendim kundër shtues konstruktivë dhe erdhëm në fund të këtij rjeti koordinativ në këtë datë 15 peshqit. Shopping impulsiv do ju çoj në vështirësi financiare. Bëni kujdes me shpenzimet. Mbajini të sigurt ta kartat e identitetit të portofolin tuaj, qëndroni larg klikimit me i butonin internet, i cili mund të jetë në pushimin e drekës dhe mos shkoni në dyqane shpesh.